U nga arratia e autorit të plagosjes në Kavaj, Ndriçim Jonuzi dhe pretendimit të tij mbi angazhimin politik, nxitën reagime të forta të aktorëve më të rëndësishëm politik në vend, për të treguar lidhen e autorit të ngjarjes me socialistët. Partia Demokratike publikoi edhe një foto ku Ndriçim Jonuzi shfaqet në një tavolinë me kryetarin e bashkisë së Kavajës dhe drejtues të policisë bashkiake në këtë qytet. Në një tjetër takimlectoral në Tiranë, Kryeministri kërkoj që autorit të shkoj për para drecis, ndërkoj që akuzoj bashën dhe metën për fushat idioteske. Që njërë është e pa tolerushme, që autorit duhet quar me njëherë për para drecis, dhe që lullëzim basha nuk duhet të politizoj njërëje, ndërkoj që i lirë meta, duhet të ndali fushatën e ti idioteske të tensionimit situatës. Por me të njëtën foto, që publikoj dhe partia demokratike, presidenti Republikës Ilir Meta reagoj pas akuzave të kryeministrit. Lidheni të marrin shok socialist, për para se të ketë fatin e furgonit në Berat. Pse Meta u tha tre banditve të rilindjes të yni në zyrat elektorale të pëdë dhe të qëloni me armë sekretarin demokrat? Me kë janë në këtë foto këta të katërt? me metën apo me krye bashkja ku në emëruar i lindas të kavajës dhe shtabin e ti elektoral. Autorit dyshuar për njarjen është palur në kërkim nga policia ndërkoj që përfajsuës i partiz demokratike, pavarësisht plagosjes është jashtë rezikut për jetën.